baba jam ka shku shpesh, i ka qumë me hongër dorë, mm-hmm. i lodhën pi punës pa hongër vetë bukë, edhe i ka priti jashtë se aja s'ka do shi baba me i bukë me hongër me bëta. Sa vite i kanë mërgimi e vesa, sa i kanë pas bashkë, sa kanë qenë dru bashkë? Një vjetë e gjysë dy. Një vjetë e gjysë dy? Po, një vjetë e gjysë dy, s'ka ma shumë. A kanë qenë shoqet ngushta si pas jush, apo me bashkëshortin e tanishme? Mërgimi apo aja me tashtu? Edhe mërgimi apo edhe vesa të dy bashkë? Shërë, mërgimi e kanë njoft gruën e tashtit, e kanë njoft me 6-17 vjetë, ku ka pos, 17 vjetë që ati bari, janë njoftu, edhe më kur s'kanë pos kontakt me ta. Mm-hmm. Tani kanë juftu vesë, nuk kanë me vesë. Mm-hmm. Edhe ta janë bashku, kanë bashkjetu, amo bashkjetu kanë 7-8 muja, po kupton? Mm-hmm. Jo ma shumë. Mm-hmm. Edhe ishke punet që për shembull tash ishe e fejunja e mërgimit me nusët e tashtit, janë taku 2-3 herë nashta. 2-3 herë, po. Si që tha si, për para po, e dona, po. Si Kosova nuk është e madhe. Qërë këtë ime u bo, për shumë, të shumë, për të më drejtën, kjo e ka publiku këtë video një ditë parë se me një Big Brother. Mm-hmm. Me për ljë jam një vlovi tem, e të kunotës tem, për me bo fomë atje. Mm-hmm. A u këtën? Se ti tash më këshyrë, jetën e sajnë nuk ka kur gjithë dishka të ndresonte nëse se për me në jam një vlovi tem, e për ljë jam një vlovi tem, për me arritë fomën e vetë. Ma pretendon që edhe rëdhënuar, dhe më thanë, ka patur kesh drejtim nga mërgimi, është të vërtetë? Kur jo, kur jo. S'ka pas asë jërë? Kur, asë njërë. Këtu, për shumë, unë, këto shpivjet që i ka bo, kjo në këtu nuk janë të vërtetë. Këtu, unë të garantoj që kjo kur se ka rej, ose se ka maltretu, ose se ka ofendu, dhe shka po gjatë të mundu me afru. Mm-hmm. Gjatë të mundu, për shumë, hajtë se rej, ti lukarete që kjo qatë që ka largu mërgimin, që baba jam ka shku shpesh, i ka që me hongër dorë, mm-hmm. i lodhën pi punës pa hongër vetë bukë, edhe i ka priti jashtë se aja s'ka do shi baba me i bukë me hongër me bëta. Edhe njema spjego, baba jot i ka që me hongër dorë bukën? Po, po, që baba jam tash për shumë, mërgimin ka o pasort në qatë kunë Salzburg. Mm-hmm. Edhe s'kam posë kërë, mm-hmm. edhe kanë të pyrë baba me që me hongër dorë. Mm-hmm. Baba i ka qenë deri te restoranti, i ka prit para restorantit, sukon gjendje mi thon për shkakun ajde në mrenë me hongër bukë. S'ka shumë mërgimi mi thon babës vet hale me hongër bukë me neve sepse se kalon aja. Ai interesante, ë? Kjo interesant. Shumë e paskas gjatë mërgimin, nëse është e vërtetë kështu domethënë, nuk e di. Sure, me zgjatë ka zgjat shumë. Ë? Te than tash un po them drejtë nuk ka hec çat shumë. Realisht të shqiptarët nuk tolerojnë këto gjëra, realisht. Mërgimi është shumë njëri tolerant. Mhm. Shumë njëri i durueshëm. Mhm. Edhe u mënu zdo mënyrë dy partë me mojtë afer vitë. Mm-hmm. Apo këtët. Po një person për me largu do të më konë dy andë. Aja o konë për shumë, me një fjallë qështë me ta thonë e ka kërcnu, e ka kërcpërdur, nëse do atë mërgimi pisojnë, caj pitrotë të një po, të kapë. Po si pas jush, besar, që ka qenë qëllimi i saj, për shumë, për qëfar mi bu gjitha këto në qofë se janë, do më thonë, si pas jush që pretendoni që skalon prindin, i ka fol prindit, ka ofendu familjen, për çfarë qëllimi, kush ka qenë qëllimi i kësaj për çfarë ka dashur me arrit me këtë për shembull? Kjo ka dashur me arrit ata të vetën, që këy më kon veç për ta, fokusin me pas vetëm për ta, jo për familje, mm-hmm. jo për sene tjera, vetëm për sene ata që don materiale, jo gjeklosa, jo kutadione, mm-hmm. apo këton? Pse ka pretenduar me i blej? Po po. Ka pas raste probleme më të mëdha kanë pas për shembull për një gjeklos. Për? Aja lyp ke gjeklos me blej, ky s'ja ka blej. Edhe këtu ka ndodhur konflikt. Ka ndodhur krejt senet. A u këtan? A mos ka qenë e dashuruar me mërvla, dytë me kuptu dhe atë, se e shumë e dashuruar, po qanë, po shikot duke vuajtur, mos është e dashuruar me rëzisht edhe... Këto janë lotë krokodilit, bro. Tash po të thamë drejten, këto janë lotë krokodilit. Vëllë e mëjnë me dojtë që tash me kojtë para kameras. A u këtan? Po okay. Dëvërtetën, për shumë, ti të thuj e dëvërtetën. Okay. Pse për shumë gazetarët në Kosovë nuk e pysin, për shumë arsyen, pse jendo? Po pja bojnë pytjet për shumëll që njetat pytje si maherët si që ta është, apo këtën. Jo që gjëmë ka trahtu ja atër. Pra arsyja kryesore ndarjes me styrë është ofendimi, kjo pjesë, ofendimin dhe familjes, ofendimin dhe familjes.